Pas 50 vitesh takohen sërish duke dhënë shembullin se si miqësia e vërtetë reziston kohës. Maturantët e shkollës kozmanaska në Elbasan pas gjysmë shekulli janë rikthyer bankave për tashmë për të kujtuar vitet e bukura që kaluan së bashku. Mes emocioneve dhe mallit, ata kujtuan atë kohë e cila nuk harrohet lehtë. Disa prej tyre nuk jetojnë më, të tjerë emigracioni i ka çuar larg, por takimi gjithsesi u bë I mundur. Petrit Hoda, iniciatori I këtij organizimi, tregon me emocione realizimin e këtij eventi. Zoti Hodaj, takoni pas 50 vitesh, matura e 73-shit, ke marrë sërish një nismë për të takuar. Çfarë ndjesie të krijon ky takim dhe pse zgjodh të takoheshit me ish nxënësit e klasës tuaj? E para fare, ju falenderoj juve për të intervistim morët. Fillon kështu. Më kujtohet mbrëmja e maturës. Ishim 19 vjeçar. Mendova kam I kishe një ide që duhet të gërmulloheshim, dum apo nuk dum, ne po vemi 70 vjeç. I bi 50 vjet maturë. Pam I takim. Por tash I kishe një ndryshim. Nuk ishim më, ishim në thinja, dikush pa flokë, mbi gjithë ishim gjithë gjyshe dhe gjyshe. Falenderoj gjithë moshatarët dhe maturantët e vitit 73 që morën pjesë të gjithë, ke thirrja, ose më mirë ke nisma që organizova, ke një grup pune, që jam I detyruar ti përmend dhe ti falenderoj, Agimin, Gladin, Bashkimin, Fertodon, Dhoksi Gjokën, edhe Dhori Dishën. Të gjithë këto bën të mundur që të bashkojmë të gjithë maturat, ndoshta nuk jam I zoti të shpjegoj edhe të tërgoj emocionet që vuajtëm atë, ose që kaluam atë ditë. Kishëm shumë. Kishëm shumë dhe më bukur e qe që në erdhë dhe pedagogësusët, mentari, Ariani, Shyqia, ban, për fatë mirë, klasa jonë kishë dhe regjistri, ban dhe apelin. Kishëm që atë I dërkoshim njëri tjetërit, po me një ndryshim. Në atë ditë, të fali, për kujtuam dhe kujtuam me respekt madh shokët që kanë ndërruar jetë. Biles, po I them që vajtëm dhe në Vërres, morë nga një nga familjarët e atyre, edhe mësuesët që kanë ndërruar jetë. Pasaj vazhdojmë, umblodhëm vjet në një sallë të madhe, pedagogët mësuesët tonë duke na treguar ato që ne kishim bërë, po edhe ne gëzojmë një respekt. I them sinqerisht, brezi jo ka një respekt të veçantë për pedagogët dhe për mësuesët tonë, po edhe ato duhet jenë krenar për ne. Por çfarë e bën më emocionues këtë takim? Shoh emocionin tuaj, çfarë ju emocionon në të vërtetë? Me thënë të drejtën, shumë nga shoqet tona dhe nga shokët u takuam mas 40 vjetësh. Klasa jonë kishte bërë edhe 30 vjetorin. Po këtë radhë kishim fytyra krejt të ndryshme, nuk po njihshim. Sinqerisht them, një ndryshim kurse kush ishte emocioni më I madh. 70 vjeçar. I lutëm Zotit. Ishim mirë edhe kishim që ati tërkoshim njëri tjetërit. E nisëm thirën quna dhe goca, hajtë në kërkom profesori, një kohë që sot jemi gjyshe dhe gjyshe. Ishte një emocion I papar, nuk mund e theksova, po e thëm prap, nuk mund të shpegoj dot, ose të shpre atë emocion që kaluam atë ditë. Falenderoj dhe e përsërisht prap, falenderoj të gjithë ato maturantë që na erdhën. Një kusht dhe ato që nuk erdhën dot, se ndoshta për shumë arsye na munguan, jo për qëllim të keq. A, nëse Zoti do ju bëj të jeni mirë, a mendoni ta ripërsërisni edhe një herë? Faleminderit. Ju s'u pasin që me neve atë ditë. Këtë dreka, unë organizoj, unë, ma mirë me thanë, se mos japim gjurën të ashtë, menduam që vumë dhe një shirit edhe të pedagogët me gjithë drejtorin e shkollës, që mund t'ishte shumë I rinë në moshme, neve kuptohet, prejmë shiritin për vazhdimësi. Unë e kemi lanë, I lutën Zotit, prapë që të kemi shëndetin dhe juroj që gjithë maturantët të vitit 78 e mirë, mas 5 vjetës do bajnë prapë takimin. Mendoj që do të bajnë, mendoj që grupi jonë do të bajnë prapë takimin.
Me nostalgji edhe ish maturant të tjerë përshkruen kujtimet asaj kohe dhe emocionet e ritakimit dhe që maturantve në këtë takim ishin të pranishëm edhe profesor të asaj kohe. Është një moment shumë emocional edhe për faktin sepse sot përkujtohet 50 vjetori I maturës së parë të shkollës Kozmanaska. Pra rreth 50 vjet, afër gjysmë shekulli, feston kjo shkollë sot 54 vjetori që nga krijimi I saj dhe deri në ditët e sotme. Ndërkohë që ka patur dhe dy matura të tjera, si në vitin 70 dhe 71, po këto ishin klasat të degës metalurgji ardhur nga Tirana. Në atë kohë, funksiononin 4 degë, dega mekanike, metalurgji, përpunim druri dhe ndërtim. Sigurisht një pjesë e mirë në nxënësve u bën inxhinier, kuadro dhe drejtuan me shumë sukses në sfera të ndryshme të jetës ekonomike. Është kënaqësi dhe emocioni veçantë të kujtojmë mas 50 vjetësh këtë eveniment tepër të rëndësishëm të kësaj shkolle, e cila u bë burim frymëzimi me kuadro, qoftë teknik, qoftë ndërtues, qoftë mekanik, metalurg e tjerë në të gjithë Shqipëri. Takimi I gjeneratës është një plotësim shpirtëror dhe një ndjenjë veçantë. Sipas pjesëmarrësve, ky takim konsiderohet si rinjohje, pasi vitet kanë ndryshuar fytyrat e gjithë secilit, por jo zemrat dhe kujtimet.